Një debat i hapur gjatë këtyre ditëve është edhe ai që lidhet me reagimin e shumë punonjësve të administratës shtetërore, të cilët janë ndier të fyer teksa janë urdhëruar të lënë një pjesë të pagës së tyre mujore si kontribut në shenjë solidariteti me të dëmtuarit nga tërmeti. Dhe pyetja që lind është, a është urdhëruar administrata që të paguaj nga paga mujore në shenjë solidariteti? Çfarë thot kryeministri për këtë? Kjo është e pavërtetë. Asgjë nuk është bërë në mënyrë detyruese, të gjithë kanë qenë të ftuar të japin kontribut vullnetar. Por edhe drejtori i policisë Ardi Veliu pretendon se pagesat kanë qenë vullnetare. Gjithashtu, mirëkuptoj edhe 2600 policisë që nuk kanë kontribuar me vlera monetare, por për arsye se nuk kanë patur mundësi. Mirëpo si qëndron e vërteta, mbase kryeministri nuk e di ose mbase nuk e kanë informuar. Por në media dhe në rrjetet sociale janë botuar urdhra konkret që provojnë të kundërtën asaj që pretendon Edi Rama. Po tani, çfarë mund thot kryeministri? A është urdhruar administrata që të paguajë me detyrim nga paga mujore në shenjë solidariteti me të dëmtuarit nga tërmeti?